Zgjedhja e Tiranës si kryeqytet i përkohshëm i Shqipërisë nuk ishte thjesht një rastësi e diktuar nga rrethanat e krijuara në Shqipërinë që ende kishte trupa pushtimit të huaja në territorin e saj. Përveç Vlorës, në të cilën u shpall pavarësia dhe veproi qeveria e parkombëtare Ismail Qemalit, pretendime serioze ka pasur edhe Durrësi si kryeqytet i Principatës së Vitit, por edhe Shkodra, Elbasani, madje dhe Kruja. Gjithë se cila nga këto kandidatura ka pasur favoret e saj, argumente politike, ekonomike, sociale, geografike, ashtu si që kam pasur edhe minuset e tyre. Tirana u përzjo si kryeqytet me argumentin e fortë se ajo ishte jashtë zonës së kontrollit ushtarak italian, siç ishte Vlora e Durrësi, e jashtë kërcënimeve të forcave jugoslave, siç ishte Shkodra, afër së cilës ishin dislokuar trupat ushtarake të Beogradit. Elbasani gjithashtu nuk mund të ishte për shkak të influencës negative të Shefqet Vërlacit, i cili ishte një kundërshtar i rrept i Kongresit të Lushnjës. Tirana kishte edhe një argument të favorshëm gjeografik. Ajo ndodhej në qendër të vendit, me një shtrirje hapsinore të gjerë për modelimin e një qyteti të ri, me një distancë të shkurtër nga deti Adriatik e me një mburoj mbrojtje si mali i Dajtit.